Demokratët kundërshtojnë rolin e drejtorisë së informacionit klasifikuar pranë kryeministrisë dhe Inspektoratit të Lartë të Kontrollit dhe Deklarimit Pasurive në hetimin e njerëzve të drejtësisë. Gazmend Bardhi, ekspert i PD-s në Komisionin e Reformës, shpreh se këto institucione duhet të kenë rol informues dhe jo shqyrtues apo hetues mbi figurën dhe pasurinë e gjyqtarëve dhe prokurorëve. I ftuar në emisionin Reze Dielli në Report TV, Bardhi bën me dije se ekspertët janë njoftuar vetëm për diskutimin e ligjit të vettingut dhe jo 6 të tjerat që bëjnë funksionale reformën në drejtësi. Pasërtinë e figurës i jepet detyra një organi nën varësinë e kryeministrit, që është Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, apo për verifikimin e pasurisë ILDKP-ja, pra do të jenë të njëjtët njerëz që janë sot, që kanë dështuar të ushtrojnë detyrat e tyre. Dhe ne nuk mund besojmë që duke i dhënë një kompetencë shtesë apo duke miratuar një ligj shtesë, e njëjta strukturë, me të njëjtën përbërje, me të njëjtën mënyrë organizimi apo funksionimi, do mund të performojë ndryshe. Dhe detyra parapraksh do të kryen këto struktura e përsëris mund të ketë impakt në vendimarrjen e komisioneve të posaçme të rivlerësimit gjyqtarëve dhe prokurorëve. Pra, ose mund të deformojnë këto informacione, ose mund të sjellin një rezultat të ndryshëm nga ai që është në realitet. Prandaj është e rëndësishme që t'i besohet individëve që kanë kaluar testin e integritetit moral dhe profesional. Të martën pritet mbledhja e Komisionit të Reformës në drejtësi. Partia Demokratike ka rezerva të forta për sa i përket kozjatjes së hetimit të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në ligjin e miratuar më herët nga majoranca nuk ka afat për këtë hetim, i cili mund të zgjasë me vite. Sipas Gazmend Bardhit, ekspertiza teknike mbi ligjin e vettingut ka përfunduar, tashmë mbetet vetëm vendimarrja politike. Po ashtu ai shpreh bindjen se 6 ligjet e tjera të reformës nuk do të votohen brenda 2 javëve, kur hyjnë në fuqi ndryshimet kushtetuese.